Kujt vjet? Jam duke parë diçka. Dhe jesën, Jam duke parë diçka, prandaj s'po e... Po mirë, nëse thotë Ola ty fli n'bahçe, fle ti n'bahçe? Për zotin, jo për Olën, e për do Ola si puna jote, si asaj. A kishe fjet në bahçe? Po, për shumë e shumë tjera jo në bahçe. Tani, se ça vendosi unë? Po si është kjo? Se ça vendosi unë me i thonë njeriut që du me pas... Që do me thënë? Si puna jote. Si puna jote, si puna Olës. Po si puna jote që vjen me këtë lloj fjalimi. Po mos fillo se unë s'ta thyva. Po pse po thu ti a flen livadh? Ti sa herë ke flet? O shoku, ti a ke flet ndonjëherë livadh? Ore, ça livadhi më thash këtu përjashta në bahçe, këtu, ore shpi. Ore, Leli, pa unë kam fjet, kam fjet në tokë në... Ti, na fol për veten tënde më pak. Ti, për veten tënde, na fol pak. Ore, e kuptove ça të pyta? Po e kuptoj shumë mirë, mos e kuptoj se pa dash me fol sytë e tu më japin atë. O zotri, ti ke thënë Olës ndro krevat. Nëse Ola do të thoshte ty, unë më ndro krevat, ti fle përjashta në bahçe, te kjo bahçe këtu. A do kishe fjet? Nuk ka nevojë me më kërku atë lloj gjëje, se më ka kërku diçka tjetër që ka vlerë për atë. Çfarë të kërku, apo nuk diçka që ka vlerë. Nuk thotë. Ka kërku, e din ajo, s'ka nevojë gjanat e mia që i kam atë. Gjanat e mia që kam unë me atë s'ka nevojë. Ja, a ke kërku, i ka bërë ky? Një e ka bërë, po. Një e ka bërë, tani pret që të bëjë dytën. Se s'e kishte kuptu mirë. Nuk ka lidhje me gjumin kjo. Ola, shiko pak. Jo. Ola, shiko pak. Dy gjana. Ola dhe këto si puna e Olës. Po s'ka gjë, ose si puna jote. Jam tepër ta mu bo për... Po shku një me një. Në rregull? Mhm. Tani ti që do me përfundu lidhja numër 2, Vazhdo bëje, vazhdo bëje. Vazhdo bëje, s'është se e para po të fyn një herë, sepse ka fyer dhe Livion kështu. Ja, e ke dhe pastaj, mbasi e ka fyer Livion, i ka kërku dhe falje. Se këto e di si janë. Njerë të bëjnë pateric, siç bën Zenin. Po ashtu ka qenë më rëzë. Pastaj, mbasi ti e lëshon, nuk rri më me të, thua, a, të lëshoj. Pastaj thonë, a, ty të nxori. Pastaj, a, po paterica është më, paterica është më. Po t'i dush njerëzit, këtu po t'i dush njerëzit. Po Loredana çfarë? Është paterica jote? Paterica jote. Paterica jote. A ke a i ke rekomanduar Loredanës lojën si ta bëj? Nuk është paterica. Çfarë është Loredana? Unë i kam thënë. Çfarë është Loredana? Loredana pse ka ndet me ty? Loredana ka Se ka ndet me ty? Se ka bërë Loredana çfarë ke dashur ti për dasmën? Se e ke dirigju gocën? Se i ke thënë s'dua këtë, s'dua atë, se ke lënë gocën me marr frymë. Unë e kam ditë shumë mirë më reagimin.